Gjigandi Kungull. Disa materiale nga kjo video mund të mos jenë të përshtatshme për fëmijët nën moshën 13 vjeç. Një herë një kohë, kur përrallat të cilat po tregojmë ishin reale në botën mes nesh, na ishte mbretëria e Kolosias. Në lindje të mbretërisë jetonte Gjigandi Kungull. Gjigandi Kungull ishte gjigandi më i madh dhe më i frikshëm që kishte ekzistuar ndonjëherë. Në atë kohë, njerëzit nuk i njihnin frutat dhe perimet, dhe ushqimi i tyre bazë ishin patatet. Megjithse të shijshme, sasia e madhe e karbohidrateve tek patatet dhe mungesa e ushtrimeve bënte që njerëzit të diamoseshin. Kjo u bë një mundësi e artë për Gjigandin Kungull, i cili ndiqte fëmijët që ishin mbi peshë, i kapte ata dhe i detyronte që të bëheshin shërbëtorët e tij. Shpejt! Futuni brenda, se nuk doni që t'ju kap Gjigandi Kungull, apo jo? Po vi, papi! Kjo u futi frikën të gjithve në Kolosia, sidomos mbretit Rainer, që kishte një vajzë të quajtur Diana, e cila, si fëmijët e tjerë në Kolosia, ishte mbi peshë. Princesha duhet të ketë dy magjistar pranë vetes. Ata duhet ambrojnë gjithë kohën. Dërgoj unë një mesazh njerëzve dhe u thoni që kushdo që do arrit ambosh Gjigandin Kungull, do të marr urdhrin e kalorësisë. Po, zotri. Princesha nuk lejohej kurrë të dilte nga pallati dhe ruhej vazhdimisht nga dy magjistarë eroje. Ndërkohë popullit ju dërgua mesazhi dhe njerëzit me zi prisnin të dekoroheshin nga mbreti. Por sado që ju pëlqente kjo, ata nuk mund të lëviznin as gishtin kur mendonin për Gjigandin. Në lindje të mbretërisë, jetonte fermeri varfër Patrokulus me gruan e tij Dafnin dhe djalin e tyre Enea. Afër strofkës nëntoksore të Gjigandit Kungull, ata kishin një sipërfaqe të madhe toke ku rrisnin patatet. Edhe Enea, ashtu si princesha, ishte mjaft mbi peshë. Familja e varfër harxhonte të gjitha ardhurat për ta mbajtur me ushqim. Dhe për të tjerët nuk mbetej asgjë. I dashur, çfarë do të bëjmë për parat? E dashura ime, mos u mërzit, ke për ta parë që do ta gjej një mënyrë. Një ditë, ndërsa Patrokulusi dhe Enea kishin dalë në fushë për të mbledhur patate, toka nën këmbët e tyre u dhrodh fort. Zot i madh, që nga Gjigandi Kungull! Vrapo! Jo, babi, nuk mundem. Jam shumë i lodhur. Po, pirim, fshiu pas meje. Shpejt! Enea me njëherë u fshe pas babaj të ti, por ishte e kotë, sepse ishte sikur të fshihej pas një shkopi. Toka dridhej në çdo hap që histe Gjigandi Kungull, ndërsa i afrohej gjithnjë e më shumë tek burri dhe djali i ti. Po, tani si do t'ja bëjmë? Ndërsa Gjigandi Kungull po afrohej, burri i gjorë po shikonte i trëmbur rreth rrotull. Ai mori një patate nga shporta dhe ja hodhi me gjithë fuqinë e tij Gjigandit. Patatja fluturoi drejt në gojën e Gjigandit. Më fal, ba, por nuk mund të vrapoj. Nuk ka gjë, birim. Të dua shumë. Atë çast, Gjigandi u rrëzua para tyre me një zhurm të madhe. Ata nuk e dinin se tek Gjigandët patatet veprojnë si helm magjik dhe i vën ata në gjumë të përjetshëm. Çfarë? Po kjo është mrekulli. Engjëjt na kanë bekuar, ba. Dafni doli me nxitim dhe kur pa se burri dhe djali i saj ishin mirë, i përqafoi. Oh, sa e lumtur jam që shpëtuat. Por çfarë do të bëjmë me këtë gjigand në kopshtin ton? Pa mbaruar këtë fjalë, Gjigandi Kungull shpërtheu në një rep luri të ndritshëm, duke lënë pas vetëm fara të cilat u shpërndan në fushën ku u rrëzua Gjigandi. Mbretëria u gëzua shumë nga lajmi i mirë dhe të gjithë ishin të lumtur, sidomos mbreti Rainer. Po kjo është fantastike! Diana ime e dashur, ti nuk e më nevoj për magjistarët që të ndjekin gjatë gjithkohës. Tani ti je e lirë të shkosh kudo në mbretëri. Mes gjithë asaj lumturie dhe emocioni, mbreti harroi ta dekoronte fermerin e varfër, i cili u lëndua shumë. Po ashtu edhe Dafni. Por Enea nuk e mendoi gjatë këtë gjë.
Pas takimit të frikshëm me gjigandin Kungull, Enea kishte vendosur që të ulte peshën e trupit, duke ngrënë ushqime të shëndetshme si perime, barishte, fruta dhe vezë në sasinë e duhur. Vendosi të hiqte ushqimet e këqija. Enea filloi të bënte rregullisht ushtrime fizike dhe pas pak muajsh ai kishte rënë shumë në peshë. Një ditë, ndërsa po stërvitej në fushën me patate, ai vuri re disa vreshta që po rriteshin në fushë. Baba, e çuditshme apo jo? Ato bim po rriten kudo në fushë. Po pra, edhe unë nuk e di se çfarë janë. Ndoshta janë bim të egra. Nejse, le të rrinë. Ata i shpërfillën vreshtat dhe vazhduan punët e tyre. Të nesërmen, kur dolën në fushë, pan të çuditur që fusha ishte mbuluar me kunguj gjigant. O, bo, bo, një gjigant kungull dhe ishte tepër për ne. Po tani, ne tani kemi një ushtri të tërë. Fushat e patateve të mbushura me kunguj gjigant futën frikën në zemrat e popullit të Kolosias. Po me që kungujt nuk kishin fytyrë dhe nuk lëviznin, me kohë njerëzit u qetësuan. Tani, edhe pse Enea nuk hante më ushqime të pashëndetshme, ai nuk mund t'i rezistonte zakonit të fëmijërisë për të provuar çdo gjë. Dhe pyeste veten se çfarë shijeje do kishin kungujt po t'i provonte. Sa dëshirë kam ta provoj një herë këtë kungull, si do jetë? Atë ditë më vonë, kur babai i tij kishte dalë për punë, Enea doli në fushë, preu një copë kungull dhe e kafshoi. Po ky qenë ka shumë i mirë! Enea vazhdoi të hante e të hante dhe shpejt e mbaroi një kungull të tërë. Ishte shumë i shishëm! Do t'i them edhe nënës ta provoj një herë. Nën, unë hëngra pak nga i kungulli, edhe ishte shumë i shishëm. Provoj edhe ti. Çfar? Ti e di që nuk është mirë të hash gjëra të panjohura. Ti mund të sëmuresh. E di shumë mirë, nën, ja që nuk rezistoj atot. Oh, birim, po si e bëre këtë gjë? Po si kur të ndodh diçka? Mos u shqetëso, jam shumë mirë. Atë mbrëmje, kur babai u kthye në shtëpi, u trondit shumë kur e dëgjoj këtë histori. O, baba, ti mos u shqetëso fare për këtë, se unë jam shumë mirë. Edhe ti duhet ta provosh, të siguroj që janë shumë të shishme. Fermeri u mendua pak për këtë, dhe me që në fush, në vënd të patateve, kishin qelur kunguj, dhe ata ishin gjithë kohën të uritur, vendosi ti provoj. Më pas, Dafni tha, më mirë po i fus në ujë dhe po i zije i pak. Shkëlqyeshëm. Ata ulën dhe hëngrën kungullin e zier. Sa po futën kafshatën e parë, fytyrat e tyre ndriçuan. Sa i mirë që qenka. Nuk e prisja që kjo recetë të dilte kaq e mirë. Në ditët në vazhdim, Dafni vendosi të përdorte fantazinë e saj dhe shtoi disa përbërës, siç ishin qumshti, vezët, sheqeri dhe erzat. Dhe brumin e hodhi në disa enë të lyera me gjalë, të cilat i futi në furrë për t'i pjekur. Ata nuk ishin ngrënë kurrë diçka kaq të shishme më parë. Të gjithë ishin shumë të lumtur. Kështu, i mblodhën kungujt e tjerë dhe i futën në hambar. Dhe Dafni piqte byrek të shishëm me kungujt çdo ditë. Një ditë, kur mbreti po kalonte pranë kasollës së fermerit, ai nuhati aromën e mrekullueshme të byrekut me kungull dhe ndaloi menjëherë karrocën. Shko edhe merr vesh se çfarë arome është ajo, se që nga aromë shumë e mirë. Pas pak shërbyesi u kthye dhe tha: Shiko, gruaja e fermerit po pje koka gjigandësh. Çfarë? E po më sill edhe mua një. Shërbyesi shkoi dhe mori një byrek dhe pasi e provoi priti disa minuta. Mbreti me zi po duronte për të provuar byrekun. Ai hëngri një kafshat dhe mbeti i mahnitur. Kjo është e mrekullueshme. Më thirr fermerin dhe familjen e tij. Fermerin e sollën tek mbreti së bashku me gruan dhe djalin, të cilët ishin të shqetësuar. Byreku yt ishte fantastik. Unë do të të shpërblej, madje dhe do të të dekoroj. Por më parë më thuaj, si bëre këta byrek kaq të mrekullueshëm? Fermeri i tregoi gjithçka çfarë kishte ndodhur, se si i gjetën kokat e gjigandit në fushë dhe i bën byrek.
Ah, burr, trim dhe fisnik. Unë kisha harruar të dekoroj. Mbreti e dekoroj fermerin duke e lumturuar shumë. Fermeri, Dafni dhe Enea u bën pjesë e rëndësishme e oborrit mbretëror. Sidomos Enea, i cili i shpjegoi mbretit dietën e tij, që nuk ishte vetëm patate, por edhe shumë fruta dhe perime. Një dietë e balancuar dhe e shëndetshme. Shumë shpejt, mbreti porositi të gjithë në mbretërinë e tij që të ndjeki një dietë të shëndetshme e të balancuar, edhe vajzën e tij. Dhe brenda pak kohësh, problemi i mbipeshës u zhduk. Njerëzit u bën më sportiv dhe mbretëria e Kolosias shpejt u bë e njohur si më e shëndetshmja në botë.